numri të rriturve me diabet në botë është mbi dyfishuar në tre dekadat e fundit, duke arritur në gati 350 milion vetë. Sipas një studimi në revistën Lancet, ky numër vazhdon të rritet veçanërisht në vendet e ishujve të Paqësorit, në Amerikën e Veriut dhe disa vende të Gjirit Persik. Në disa vende shkaku është plakja e popullsisë. Në vende të tjera shkak është rritja e shpejtë e popullsisë dhe në pjesë ndryshme për shkak të përhapjes së shpejtë të mbipeshës, veçanërisht mes të rinjve. Është dokumentuar se diabeti është një problem global. Një studim i ri tregon se 1 në 10 të rritur në të gjithë botën vuan nga diabeti. Gudars Daniel në shkollën e shëndetit publik në Harvard është një nga autorët e studimit. Studimi tregon se diabeti nuk është më sëmundje e vendeve të pasura, thot ai. Studiuesit mblodhën të dhëna mbi nivelin e sheqerit në gjak nga rreth 3 milion njerëz në 200 vende të ndryshme për një periudhë 30 vjeçare. Shumica e pjesëmarrësve kishte diabet të tipit 2, sëmundje që lidhet me plakjen mbi peshën dhe plogështin fizike. Njerëzit me diabet nuk mund të kontrollojnë nivelin e sheqerit në gjak. Kjo mund të çojë në sëmundje të zemrës, në goditjen e trupit, paftësi dhe vdekje të parakoshme. Edhe në vendet ku diabeti nuk është shumë i përhapur, popullatat janë shtuar dhe në këtë mënyrë edhe numri i diabetikëve. Even if there is only 2% or 1% of the population diabetic, but you have edhe nëse vetëm 2% ose 1% e popullsisë është diabetike, por ju keni më shumë se 1 miliard njerëz në vendin tuaj, numri i pacientëve me diabet do të ndikojë në shtimin e kostos dhe burimet e sistemit shëndetësor për të vënë kontroll dhe menaxhuar sëmundjet. Diabeti është një nga sëmundjet më të shtrenjta për të trajtuar, sepse kërkon kujdesa fatgjatë, jo vetëm për të rregulluar nivelet e sheqerit në gjak, por për të marrë me komplikimet e rënda shëndetësore të saj. Organizata Botërore e Shëndetësisë vlerëson se më shumë se 70% e njerëzve me diabet jetojnë në vendet me të ardhur të ulta dhe të mesme. Shumë njerëz në këto vende nuk mund të përballojnë blerjen e barnave për të kontrolluar diabetin, dhe as vendi i tyre nuk i ka aftësitë për shërbim të efektshëm shëndetësor. They have to find cost-effective ways to either prevent the disease or diagnose it. Ata duhet të gjejnë mënyra me kosto efektive ose për të parandaluar sëmundjen ose për të diagnostikuar atë në një fazë më të hershme, ose të trajtojnë komplikimet e diabetit në një mënyrë shumë më efektive. Studimi i botuar në revistën Lancet vërteton atë që mjekët si Betul Hitapul në klinikën e Clevelandit shohin gjatë punës së tyre. It's not a surprise for us when we practice every day, we see so many new cases. I'm not surprised. Kjo nuk është befasi për ne, kur ne praktikojmë çdo ditë ne shohim aq shumë raste të reja. Autorët thonë se qeveritë duhet të nxisin një jetë të shëndetshme për shtetasit e tyre. Kjo është gjithashtu ajo që mjekët kërkojnë nga pacientët e tyre. I would love to tell everybody that they have to exercise and they have to. Them të gjithëve se ata duhet të ushtrojnë dhe të hanë ushqim të shëndetshëm, përndryshe janë në rrezik për të prekur nga diabeti. Autorët e studimit thonë se diabeti ka të ngjarë të jetë një nga veçoritë përcaktuese të nevojave të shëndetit global, nëse fushata publike shëndetësore kundër kësaj sëmundje nuk arrit ta parandalojë atë.